Nga dita e sot, më rikthehen në portin e Durrësit lundrimet e dy fishta drejt Italisë, ndërsa pritet fluks në dalje, pasi bashkëdhetarët tanë, dhe jo vetëm, që kaluan festat e fundvitit në Shqipëri, rikthehen në vendet ku jetojnë dhe punojnë. Ata thonë dorë të tjera se i kanë bërë përshtypje çmimet e larta, duke shtuar se me këtë ritëm do të bëhen pengesë për të rikthyer përsëri. Shumë të larta. Për mua s'është problem, se unë vim nga Italia se kam shumë problem, po një familje shqiptare këtu jo. Shumë të shtrenjta. Për familjen që jetojnë këtu, për shqiptarët që jetojnë këtu, gjuna nga Zoti. Një vaj udhir dhe një Itali që jam unë nuk është 5 euro, sa është këtu jo. Një Itali është 3 euro, 3 euro 50. Këtu di që popti për të ngrënë, jo. Pisoj, si në Itali, në Shqipëri, pisoj. I qik të shtrenjta, po. Benissimo, grazie. Kaluam shumë bukur, u kënaqëm, do të rikthehesha me qef përsëri. Por çmimet janë shumë të larta. E kuptoj për baret dhe restorantet, por pjesa tjetër e pashpjegueshme. Pro del resto ne vale la pena. Skandaloze. Çfarë për shembull? Të gjitha, supermarketet, ne bëjmë diferencën me Italinë, është skandal. Një gjë do të them, po çesë Shqipëria vazhdon kështu, do vendosi kuracia. Për 2-3 vjet do vim vetëm ne, edhe në rrezik jo. Është skandaloze, më është. Po, fesulit në ribo, ngelëm të habite, do më thonë nga çmimet. Është diçka mirë ne, hajt, se ne 10 ditë, po këto të gjori që rrinë këtu, këto si ja dalin. Ndërko, për përpunimin e pasagjerve dhe automjeteve po punohet me 22 sportele. Rreth 5.000 udhëtar dhe 1.000 automjete do dalin nga pika kufitare më e madhe në vend këtë të njëjtë, ndërsa pritet intensifikimi i fluksit në ditët në vijim.